4 autor dyshohet se morën pjesë në atentatin që i mori jetën 23-vjeçarit Hamza Liçi dhe 32-vjeçarit Arlin Bushati pas ditën e sëmërkurës në Dobratsh të Shkodrës. Në makinën tip Land Rover që u gjetë e shkrëmbuar në fshatin Golem, vetëm 5 kilometra larg vendit atentatit si pas burimeve policore gjendeshin 3 persona, shoferi dhe dy qitës që qëlluan me breçëri Kalashnikovi. Ndërsa, personi 4 t'i ka pritur në zonën ku është digur automjeti duke i ndihmuar të largohen. Jo vetëm kaq, por grupi hetimor ka dyshime të forta se autorët janë vrasës me pagesë nga mali i zi në moshë të re. Automjeti me të cilin po lëviznin viktimat të rezulton të këtë hyrë në vendin ton gjithashtu nga mali i zi, ndërkohë që gjatë kësaj kohe ka bërë lëvizje të shumta në zonën e Dobraçit. Hetuesit kanë sekuestruar më shumë se 35 gëzhoja në vendngjarje. Makina e djegur autorëve deri më tani nuk ka ndihmuar grupin hetimor, pasi numri i shasisë është dëmtuar nga zjarri. Mjeti i djegur është dërguar për ekspertim. Hetuesit po analizojnë kamerat e sigurisë, por po haset vështirësi pasi në zonë nuk ka kamera të shumta, ose edhe ato që janë nuk kanë server për ruajtje pamjesh. Disa prej tyre janë të koduara dhe janë marrë për të ekspertuar në laborator. Në lidhje me këtë masakër ka reaguar edhe ministri i Brendshëm Ervin Hoxha. Dje të gjitha forcat e policisë shtetit kanë shkuar në qytetin e Shkodrës për të bërë të mundur arrestimin dhe ndalimin e autorëve. Ata janë atje për të bërë detyrën e tyre dhe shumë shpejt ne do të kemi një rezultat konkret në lidhje me ngjarjen që ka ndodhur dje. Për ngjarjen e rënë në komisariatin e Shkodrës u shoqëruan mbi 20 persona, mes tyre dhe Safet Bajri dhe antar të tjerë të familjes. Ky i fundit qëndroi rreth 2 orë në polici dhe mësohet se mohoi të ketë lidhje me atentatin, duke deklaruar se ishte në banesë me familjen. Sipas tij, shtëpia është monitoruar me kamera dhe e vërteton një fakt të tillë. Ndërkohë, agjentët janë rikthyer sot në vendin e krimit për të siguruar të tjera prova të vlefshme për hetimin. Në atentatin mafioz ndaj Hamza Liçit dhe Arlin Bushatit, humbi jetën edhe një grua e pafajshme, 56-vjeçare Flutura Basha, ndërsa u plagos rënd bashkëshorti 67-vjeçar Bashkim Basha, që vijon të jetë në gjendje kritike për jetën. Deri më tani, pista kryesore ku janë përqendruar hetuesit është ajo e hakmarrjes për shkak të konfliktit të gjatë mes familjes Liçi dhe Bajri. Paraprakisht besohet se shënjestër e sulmit ishte Hamza Liçi, por pak javë më parë edhe Arlin Bushati shpëtoi një atentat në qendër të qytetit ku dy persona të maskuar dhe me motociklet i drejtuan armën babait të dy fëmijëve, ndërsa ndodhej në një lokal.